Vetëm mënyra për të lehtësuar simptomat e dhimbjes së kokës. Ne postojmë çdo ditë gjëra për shëndetin tuaj. Prandaj mos harroni të na bëni subscribe dhe ta prekni zilin. Simptomat e dhimbjes së kokës mund të jenë shumë prishëse për jetën e përditshme. Dhimbja pritjere mund të prish përqendrimin tuaj, të ulë produktivitetin dhe të çojë në përgjithësisht të ulur të mendimit pozitiv. Mjerisht, dhimbjet e kokës janë gjithashtu të përhapura dhe pothuajse të gjithë do merren me ta në një moment të jetës së tyre. Nëse keni dhimbje koke të shpeshta, atëherë kjo është edhe më keq. Fatmirësisht, disa metoda mund të përdoren për të zvogëluar ashpërsinë e tyre në mënyrë natyrale. Tani do të tregojmë 5 mënyra për të lehtësuar simptomat e dhimbjes së kokës pa ilaçe. Ndryshimet e jetës. Kë informacion nuk duhet të befasoj. Shumë njerëz janë duke jetuar në mënyrë jetese tepër të shëndetshme. Si e tillë, të sigurosh që të përfshini në një mënyrë jetese të shëndetshme, ndonjëherë mund të jetë mjaftueshme për të zgjidhur çdo simptom të dhimbjes së kokës që keni. Vëzhgoni të qepini. Trupi i njeriut është i përbërë nga rreth 60-70% ujë. Siç mund ta imagjinoni, kjo do të thotë që dehidratimi mund të shkaktojë të gjitha llojet e paparazive në trup, me dhimbje koke duke qenë një prej tyre. Përdorni metoda qetësuese. Ndonjëherë qetësuesi nuk është i nevojshëm. Konsideroni të merrni parasysh këto ide kur përpiqeni të lehtësoni dhimbjen e kokës. Ndikim ka nëse dilni me flokët e lagët apo vendosni sizët e notit dhe janë shumë të shtrënguara e kështu me radhë. Vazhgoni të qehani. Disa ushqime mund të ndikojnë tek kjo negativisht dhe të shkaktojnë të gjitha llojet e problemeve me trupin tuaj. Një nga ato gjëra përfshin dhimbje koke dhe disa dhimbje tjera. Shqisa e nuhatjes. Studimet kanë vërtetuar se ekziston një lidhje e fortë midis shqisave të nuhatjes dhe sistemit tuaj imunitar. Të paktën, aroma e duhur mund të ndihmojë të relaksoheni dhe t'ju lehtësojë dhimbjet e kokës. Prandaj, përdorini këtë metodë sepse është shumë efektive. Ne postojmë çdo ditë gjëra për shëndetin tuaj. Prandaj mos harroni të na bëni subscribe dhe ta prekni zilin.